Mirë mëngjes! Mirë mëngjes, mirë se erdhët. Po si e një zhjuar. Mirë se më erdhe. Po, më në fund. Mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm. Po pra, gjithse si. Është ftohtë dërsa ndizën, dërsa merë motorit, dërsa... Pa, dërsa kuptojmë, dërsa të ngrohet pak, dërsa të ngrohet. Do kushtet e veta. Por, gjithse si, vle shpreje popullore që është... Po, ne në mërë makina më shpejtë. Sa me fatë që jeti, minus 2 ka shumë. Zero ke ardhur ti. Po ndolej qik më mbrapa se ty. Ti zakonisht del kur është akoma minus. Po. Unë ka filluar tani, unë ka filluar ngrejë dhe traunët. Hajde, e ces, jo po të barkoni këtu. Prit se po vinë dhe dy makinat tjera. Janë mbrapa. Po kërdinoj e dhe vëndët, shumë e së. Me ka është sa mundë. Qënë shumë kjo është ke veshur? U gradova dje kolonel. Kapota. Falemderit. U gradova dje kolonel. Kapota, po këtë e ka prerë. E ka prerë. Më shkon. Më shkon. Falemderit. Ri, shtrirë si qishë. A, falemderit. Se duhet të kemi probleme. Një kolonel këngëtar. A. Kënë e katëror, orë, tha. Kolonel dhe këngëtar. Se kjo mos të bëhet edhe në kub, në i mërë. Po, pra, hajtë i gjemi një profesion tjetër të një. Hajtë i ndryshojmë gradat. Jo, dhe gjë pak. Êshtë të përqendrisht në 4 orë më mirë? Unë them jo. Po, si jam përdit në 4 orë. Nuk jam përdit në 4 orë, se e heq kolonelin. Shumë zohet, anë, me qëfar dhëta shumë zohet dalin. E heq kolonelin, nuk jam përdit kolonelin. Duta pjestëm, nuk jam përdit kolonelin. Po, një dit je këshu. Vedëm këngëtar. Vetëm fundjavë, së ndjerë. Prap të këja jetë, më thëmë. Oke, po, në regullë. Do shikojmë do një gjithë interesantë? Video, etës. Oke. Po, me pëse në zetone me te. Po, në shkoj vonë, në shkoj shumë vonë. Jo, kam orarin e ushimin, pas taj më preshë që për kënari. Opa, ja. Jo, kjo është përsonë në faktë. Pa. Dhe është të lejtë. Fix. Bukur. Hajde, provoj ti. Bra. You can do it. Fix. Në regull. Tamam filmin djallë. Meri të arë këtu. Edhe Meri me kokja futi kësa i shtyrë, nësa përja? Në, po, jo. Oke. Po, shumë i madha i tubi. Oke, po, prandaj. Po, zërë. Shumë i trash. Po, jo është në barësit të përmasave. O, sa më pëlqenë kjo. Shë si shëfaj. Shë si shëfaj. Gjëna. Kur të merë makinën e dashurë. Këtë situatën e kam hasur shpesh. Subi. Dhe e gjemi edhe shumë persona këtu. Po, duhet si s'te mosh gjdo që të një. Kjo fix, po. Pritën disë të një, ha? Po. Kjo është fantastik. O, zotë ma, kjo me të situata që kryon është i papar. I jeshtë zakonëshëm, genial. Je i sigurt? Harova, bërë një rëgjishë e top të. I'm on fire. Ja, shu nga duhet në e sot? Ka lezet, e do Robin. Nga duhet, për sot, ja, ka lezet. O, si jam edhe unë këtu dhe. Sa i qeshë për se i. Meri është kjo. Kapuqi olësit si racion pilafi, thë Albi. I mungor me dhëtë se kokrat në sjebami, bitë, nishtë të një qofte me lëngë. Si, si. Fiksu, a. Gaz, brrrr, kves, lind, kves, gaz. E zi. E gjin, kves, gaz. Brrrr. Shka këtë. Po me të rezim më shumë. Qa shi një Luan? Luan. Zoni. Uaa, sa mjërë bëqet. Edhe unë ndemi. O, që kemi? Si jemi? Që bët? U të jetë koha do e zbulojmë. Do gjesh në dë njërën se e sigur. Kjo ka qëmë shumë.
Perd. Sa për pashje ta shështë identin nga të rase, që e vetëm me motër ose vlajnë, shpjo, që të bëjmë në një gjithë? Që të bëjmë në budalik? Dhe prisje që të uleshin ato flokë, kur vinte mami, se o zot me ti gjithë mami, asu në atë gjendë. Namizi. Ajo maksimum fillon të i gjendë, aron flokën nga hekuri. Ah, një digje e madhe. Qime të djegura. Po. Qfarë të titit? Po. A e mund shkurtra? Ka delë për ajrose? Sagi Berisha thyje në arrestin e shtëpis. Shfaqe duke ecur në? Taratë. Se morën vesh. Po. Po jo, ma jo, se nuk e ka thyër arrestin e shtëpis. Brënda, të taratë e shtëpis. Pse thuhet pra të taratë e shtëpis? E si me dalë në balkon. E, ka dalë në balkon. Të themi, një ta mamë të... A i vazhdojnë bënë atë ecën e vetë, atë vazhdojnë... Më fali pak, po nëse këta njërësit që janë poshtë e rrugitët, në gjithën lartë në taras, dhe kjo të dalë në taras, sepse është pjesa e shtëpis të raca. Pa. Mund të takoj? Mund të ndodhë ndoj një foltore në distancë, për shumë pa takuar. Jo, ishte mendim, ose zbatoni, po ishte tjeshtë... Po që s'na kishtë shkuar mëndia për këto, ne? Si, kishte e bugur. Të taraca paralele. E keni parë që djedo me thënë këto, e qartë. Oke. Të taraca paralele, të palati për balë. Jeni konsultuar. Nuk ka rëndësi. E nëzje dhe kjo pjesa këte poshtë. Më pëlqen shumë kjo ide, Bora. Më pëlqen shumë. Ishte thjesht një ide. Të kam thënë që unë këto kohë kam pa lekë. Më shpretëson. Flasim bashkë nga qershori. Kam një javë që po të kërkoj të sa ide. Nuk ti kam dhënë? Mik e dhënë. Mik e dhënë. Je knajshur. Po në taratës nuk më kënë zirë akoma. Me se gjithë me helikopter të shku në taratës. Tu i lënë helikopterit. Ka një gjë shqyqyr, ata e kam dhënë edhe dronët, që kështu është aksesueshme si gjë. Edhe aty njerëz, diku këtu, diku atje, jo po i marrim këtia me qera ose me lekë, pas e kush nuk do të bënte atë për doktor Berishën? Po, të gjithë. Jemi dakord. E kryove s'ka endit. Ecim, ecim. Ta hedhë në letër, t'ja të qojtë pak. Më pëlqeu shumë, Bora, gjithsesi. Ta qojtë pak në këtë firmën time. Si jemi më të mirët që mund të gjeni në Europë? Por, më të mirë se në SK. Rama shuplak politikave të bashkimit Europian, Greqia merë 400.000 euro ndim, ndërsa ne ja dalim vetë. Po se, më falë, si jemi më të mirët që mund të gjeni në Europë, por, më të mirë se në SK, se ne ja dalim vetë. Se ne pandima dhe ja ku jemi. Po, ne ja ku jemi. Ne ja ku jemi, pandima farë. Dhe sa jemi në 2 milionë, o zotë. Jemi mirë. Nuk të argëm, do fusit dorën në gjepër në jo. Farë, po pëse të lodhen? Pëse të lodhen? Ne, shiko, ne duham s'duham ne jemi mësuar me të dhe situatash. Ne putim një trana që me në gjesë. Po, ne din që e thamë. Fasulem edhe në drekë edhe në darkë edhe jemi regu. Po si gjithmonë në samitin e BE-s, Rama lëshon këto perlat e veta, dhe me thamë, gjithmonë arrin që... I lëshon ca plume. Po, gjithmonë arrin që të arruaj atë situatën e ti. Plume parë shkon të meloni. Arrin që të mbaj një loj fjalimi, le temi korekt, që që tjetë edhe fjalim që të mbaj të mënë, se ta, se që më dini mua, tha, unë si jam i të shmëndur, tha që flasë shumë. Gjithmon një fjalimi ti do mbahet. Unë si jam i të shmëndur, tha që flasë shumë. Ose një dalje nga në estetike. Estetike, ka vë një kolare kësho, të zetë shmëndur. Êshtë njështër për atë punë. Gjenë ti kolare tjetër më të bukur? Jo, në Europë, jo. Jo, nuk e rita shikojnë dhëtë. Ja, këthe o pak pas. Ka ato... Ja, kolare, ja. Ja, shife. Po qaj ka ato leopardë? Jo, është vizatuar. Është janë gjyra. E ka vizatuar vetë? Pa, i kryon shumicat e këtu, e ka idete vetë. A i merë në gjyrat edhe i hethë. Në kolare. Edhe aty kryon një artë, thotë. Ka bërë artë. Artë, po pra, ka bërë artë. Po. Nëse ju do më lini të flasë akoma më tepër, po. Titulli tjetër. Por. Ja, më shenjat. Tu tani. Drejtuesit më toksik. Si pas shenjeve të zodiaku. Nuk është e vërtet. Samir që së qënë kam aty. Jo, këtë ascendentin. Nuk shuhet sot. Babak të shuhet. Shë dit e martë. Shuhet po kje punë. Kur do qefi, kje ascendenti. Kur së dojë, e së kam, e së punë kam unë. Peshqit, ujori, luani, dashi dhe akrepi. Jo, juve jeni. Jo, më thuaj që unë bë pjesë të ka jo. Atere, ku është shëgjetari këtu, se do të ketë ascendenti punë këtu me mua. E, nuk bëm pjesë, të rriqem. Do me thënë, ju të dy jeni dashi.
Po si jemi toksik. Jeni drejtues toksik. Unë si jam drejtues, ajo është drejtues, po unë si jam toksik. Jam toksike unë? Absolutisht asnjëherë. Unë duhet kisha qenë toksike. Nuk jam mor zot, si ta bëj mor që ti je? Po si je toksike? Jo toksike. Magjike. Magjike. Jam analkolike. Analkoliste. Jam jo toksike. Ah, ok. Kështu quhet. Po. Vërtet jo para dhe. Po jo, jo një këtu. Jo. Jo toksike. Po peshqit Luani, Ujori, Akrepi, Dashi. Ne, se këto të tjerët Luani. Çudi. Ëh. Çudi. Çudi që është toksik Luani. Me gjë babi. Se unë për fatë nuk janë drejtuese të kjo emision. Jo, më falë, se cilin ka njerë është diku. Shiko. Nuk tje drejtuese në martë dhe një drejtuese. Tani një sekundë. Dole larkë shumë tani o bora. Drejtuese toksik. Drejtuese në këte emision të kemi vetëm ty. Jo, jo. Që dhe kjo bije. Edhe unë bije. Detyrimisht. Koloneli. Koloneli Iran Grada. Iran Grada. E shfuqizuan kolonelin. Irakoja koloneli. Eci. Koloneli. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Se kona ja të flasim. Uana pas ka ardhur. Mirë me qesi. Në qesi. Tani mund të lëvizun do me thënë. Okej. Jepi drejtim. Ja, shive këtu tani qa bëhet. Se këtu është një nga ato tituj ti cupi që... Këpucët balerina për meshkuj, nga sfilata e modës të këfotot personale, trendi që synon të zhduk veshjet në bazë gjinore. Pahama, tani, pahama. Shësi ka veshur aje blu, pupa blu. Rej, pupa blu zvesha sun. I dyti këtej në të mëngjër. Rej, shpirt i motrës. Nuk të vjasur, ja. Nesër të dua me balerina dhe ti ke balerina në shpike dhe puante, madje. Ua, do vi me puante. Rej, këtu nesër. Jo, nesër, po qashtu na i ka pizik të apë shurit e lëpizit. Deshe, e ngriu. Kur të vi të ullet nga aty këtu, në moment që ne kemi tëftuarit, rrish këtu. Për të lëviz pak? Lëviza, se u sigurova që mund të lëvizja. Pra ndaj, po lëviz. Të një dilet e pas, po dhe. I e lirë, po jo, brënda orarit... Më përqenë... Një trend në fakt që shpesojmë shumë që mos të vjetë kaj shumë në zbatim. Jo, jo, po pse jo? Më duke, jo, po shive që nga fotot duke të pak e që diqme. Duhet të thoja me pata një... Të nashosh, ne të shumë. Pse jo? Po. Po pse më vetëm ne të nalodhen këmbët kështu? Jo, kam dyshimet e mi, asni si veshim. Ndo njëherë. Ja, shipe, a i për shumë, kur fokusohet bora, janë ato këpucet e ati që janë fantastike. Mua, di cila më përqenë shumë. Më përqenë këto të këti tipit, me këtë majën, kështu. Po, pra, te bora, shumë elegante, shumë elegante. Në isha jo majë. Zonjë burë duket, a ishi, si duket. Në mështet apak të këmbo. Zonjë burë. Zonjë burë. Kale zë. Po edhe thonjë të ka bjë e burë. Përse, a i atje është paka shumë në stilin tim, që vesh ato geta, të ato shumë. Bravo, bravo. I ke për qaj ka ato, për të futur lekët? Êshtë një stil. Ne që jemi shumë të dobë të veshim ato. Mbulojmë të pjesë në pulpë. Gjyshet, i visin dheri këto qërape dhe qamë e në 2000 lekësha e fundin. Në ngele ja jo vijat. Në po, edhe në fund të ditës, i mërmatis në dhemë këmpa, po qarkullim i gjakë. Blu këmpa, blu. Nga lastiku, ato blu të janë shumë interesante. Në gjitha rastet, e cë. Shpesem që mos vi trendi shpejt në Shqipëri. Ja, do shumë. Ka dal nga Shqipëria. El Nino pushton në Australinë. Temperaturat shkojnë mbi 40 gradë. Çfarë po ndodh këtu me botën? Më fal El Nino kush është? El Nino është. Valja e nxehtit. Ah, kështu quhet. El Nino, po. Kështu quhet El Nino. Ose El Niño. Pas ka ardhur El Niño. El Ninoja. Kjo ishte një nga çuditë që po ndodhte në fakt se një pjesë shumë e madhe e Evropës është kapur nga acari siberian, kurse në Australi mbi 40 gradë temperaturë. Do të thonë, është një po ikim. Po atje s'del do tas në rrugë me mbi 40 gradë, ne ngjelëm deri 47. Rim edhe brenda. Ne ngjelëm ne, ja do ikim Greqi, do ikim pak në Itali se na kanë ftuar, po do ikim se në Paris na kanë ftuar. Po kemi një samit dhe neve për të bërë jashtë. Ne me tonën ikim më pas. Okej, me tonën. Ikim. Me të tonën? Me tuajat si kemi? Me të tonën, po me të... Po me të tyre? Ti pjesë me të tyre sa ka bajtur kursi këmë vinë. O, zoti, ma. Po, vërtet, shumë e qëdiqme është. Ja, shumë e qëdiqme. Kur e mendon? Kudo, shef, ngrica, borë. Po, pra ndaj kanë filluar ndryshimet... Po, ndryshimet atmosferike, pasaj ka tërmete, pasaj ka tërnado, pasaj ka tsunami. Të gjitha këshundisi nga kjo, mos balanca e temperaturave. Gjithë për që regullim.
Po, Grenlanda, për shumë, nuk e mbaj mend sasinë sakt të akullit, po ishte me ton në minut, pra që shkrieshin. Bo. Kështu që ishte një katastrofë që po ndodhte në Grenlandë. Është bër thirrje për këtë gjë, më di që. Po, ende vazhdon. Ka një periudhë të vitit që bëhet thirrje, pastaj merremi me gjërat e tjera se ajo do vazhdoj të shkrij sikur do e bëjmë neve në një gjë. Pasi Covidi do morë Covidin e harruar. Po. Tu zbrit akullin në maskë, po zbrit si çik. Po. Titulli tjetër. Po kishte bëj vaksinën. Treshin. Do bëjë atë boosterin. Dale bora dale se do lut prapë juve. Priti herë. Marrin vendime duke u bazuar tek instikti. Njihuni me tre shenjat më spontane të horoskopit. Ne kemi dhe ashendent edhe shenjën tonë. Do të thotë jam aty. Kjo do të thotë që është e vërtet. Po, do të thotë që dashi shigjetari dhe ujori. E po juve pas keni që. Nuk lëvizin dot se edhe dashi shigjetari. Juve instiktivisht. Nuk na gënjen kur instiktivisht. Instikt toksik. Instiktivisht, po pra. Kështu dolëm sot. Analizonit e... Kështu ka ishtë që flisja me ju? Analizonit, aman e kemi me kështu. Po të parë njerë e kemi prirë. Themi që instikti im të regon që kështu. Ostaj, marim ty, e themi analizon. Marim vendime, e themi që e shikon, pas kemi pasur të drejt. Me bazë instikti ti na ngjite për shumë. Me bazë instikti. Na ke bën një mastic. 10 minutë që në parë na ngjite. Pas ta e thamë. E kuptoj, qa dite ishte? Se duhet parë edhe këto gjërat e tjera. Mes jave, a i gjë e tjilë. Ku ishte ora se... Se u qëlloj me orë, përnda. A, me orë. Jo, në të njëtën kemi qëlluar me orarin në njëtë. Pa. Nga... Ishi mirë. Oke, mirë. Letë të themin deri diku kjo rëgullua pak si titull, e cintë të tjetëri. Ska më tjetë. E të pruam tani duke e cërë. Po, e të nazurim, bani në qikë se vdiqë. Rim pak tani në vëllë. Ku do të rim? Të prezentojmë dëftuare, se do të kemi edhe në studio ditë në sotë më. Jo vetëm parin pas kemi në Skype-at. E Ariani, me ndovasë se do t'ishtë Ariani në studio. Arian Mavrishi është fotograf i botës e igraj, njëhet masivisht në fakt për fotografit e veçanta që a i realizon. Në një frakë njërë, të gjithë fotografët që kanë zgjedhur që të bëjnë fotot botës e egrë, kanë edhe rezikun e tyre, sepse përbalen edhe me kafshë mund t'i sulmojnë, ose mund t'i jenë agresiv dhe tyre, sepse janë kafshët e egrë. A i sot nga të regonë se qëfar ka për te kamerës, për te atyre fotove që a i publikon. Eksperienca, situata nga më të ndryshme, zdomos, letemi ka pasu dhe një loj balafashimi për balhi me uqërit, dhe jo një e dy, po shtatë të tjilë. Qëshu? Nga të regojë sot, se si është kjo, me pa nga televizori ujku, jam gati më përshje. Dhe të ujku, themi hajtë më, po, kur janë, cak shu, jo duani, jo këshu, jo është. A, oke. Jo mëse dhe ujku është i rezik shumë. Jo mëse ojtë trëmbi më ujku, ne, me këpuc. Pa, pëp, ikën ujku. Ikën i pari, op, 6 djerët. Nduhen 8 pa këpuc. Jo, e da ta 6 djerët ikin pas pari, se thonë, a këmi pari, pa ndonjë gjande i për në kërën, ikin turm. Si pas ka shkomëndja, e vërtet. Si pas ka shkomëndja, dhe themi Arianit. Dhe themi pak Arianit. Kam lexuar dokumentar, di, për lërë tani. A, oke, ti ja i zëri. Banor. Për rëgullë pa mikrofon. S'kishte si të ndodhë të ndryshe, ndodhë të ndryshe s'kishte si, ne s'mund të vazhdojnë me misionin pa muzikë. Këngë është apo jo? Do t'a bëjmë këngë si shpeti. Ishtë muzikantë. Po kjo është këngë. Është mo. Është mërë këngë. Po pra shumë sikur më t'i gëlloj si këngë. Jo, pa dhe mua, s'mund t'i gëlloj fare. Ishte bora në i thua edhe njerë? S'kishte si të ndodhë të ndryshe. Ndodhë të ndryshe e s'kishte si. O beshtë të zhdukeshin për binqat që në këtë botë të vjeti. Jo, jo, është vjersh. Vjersh filore. Që është vjersh pa tjetër. Është vjersh, ja kam suar. Që është vjersh pa tjetër. Faqmir Tosa, muzikanti cili do të na vi pas pak në studio dhe do të këndoj dhe do të luaj në qifteli. Do na të regoj se si ka lindur dashuria në farë mënyre për këtë instrument dhe do të kemi disa tingu qiftelia sepse na këshim munguar kemi një javë që nuk një javë dy javë që nuk i kemi përjetuar tingu të tjelë. Më pas, do të vi a i cili në fakt në dasma, në eventet të ndryshme familjare kërësisht, li temi që ka bërë namin, është shumë i kërkuar, Tahir Boshkaj, Boshkaj, po. Oke, shkënktar, dhe ka publikuar edhe këngë më të re, Manarja Qobanit. Manarja? Manarja, po. Manarja. Nga të rëme manaferat e Qobanit.
Okay. Dhe Tahir, në fakt, është bërë edhe viral me klipet me këngët që nxjerr dhe kush e nuk do, Tahiri është një shprehje që ka qarkulluar dhe në rrjetet sociale në TikTok. Sot na tregon rreth eksperiencës së tij, rreth klipeve, se si e ka nisur, se duket pak një nga këta këngëtarët që mund të ketë bërë shumë karrierë ose shumë këngë më përpara, por i duhet një këngë që ti shënjoj karrierën e tij, që të bëja të bumin. Që kështu vjen sot dhe na tregon edhe për çfarë ka studiuar, edhe pse ka zgjedhur këtë zhanër muzikë dhe pse edhe për të kënduar për mbi Tepelen. Se është i jugut. Dhe këndohet ajo patjetër. Ai e këndon. Ai këndon. Okej, pastaj në fund do të kemi Shef Krenarin, që sot ka zgjedhur të bëjë risotto me oktapod dhe krem tartufi. Jo, je sigurt? Jo. Jo. Po të mos e listojmë të gjitha. Po lërë të një. Dëgjoj, nuk kemi ko. Memoria on flick, dhe. Jo, jo. Ne shqyrë zotë, mos kishim atë memoria, kështë të dhe. Me të memoria hambuk. Do kështë marrë dhe më me vëndes, po jo. Po, a erë dhe merët. Si gjithmonë, si gjithmonë. Horoskopi, këtë e pas pak. Dashi. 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 Sjellja juaj simpatike do të tërheqë vëmendje nëse jeni të përfshirë në një çështje ligjore në lidhje me një mosmarrveshje financiare. Kjo çështje mund të vendoset në favorin tuaj sot, çfarë do t'ju sjellë edhe një përfitim financiar. Lajmet e papritura dhe të mira gjatë pjesës së fundit të ditës do të sjellin lumturi për ju. Demi, ti jepni përparësi shëndetit tuaj mbi jetën tuaj shoqërore, do të jetë një ide mjaft e mirë. Një vizitë e papritur mund të jetë në avantazhin tuaj financiar. Sot mund të keq kuptoheni në lidhjen tuaj të dashurisë. Partneri ose partnerja juaj do të lëndohet nëse i shpërfillni kërkesat e tij ose të saj. Binjakët do të çliroheni nga tensionet e vazhdueshme. Një situatë në shtëpinë tuaj mund t'ju kërkojë të dilni dhe të blini diçka me vlerë. Miqtë do t'ju vinë në ndihmë nëse është e nevojshme. Mos e shantazhoni emocionalisht partnerin ose partneren tuaj. Kjo mund t'ju kthehet kundër. Gaforia, një njohje e vjetër mund të jetë burimi i problemeve të reja në jetën tuaj. Ka gjasa që të shkoni në një udhtim kënaqësie që do të rinovojë energjinë dhe pasionin tuaj. Do të ketë shumë mundësi për të treguar aftësitë tuaja sot. Luani, jini optimist dhe shikoni anën më të ndritshme të gjërave. Vetbesimi juaj do t'ju ndihmojë që të hapni dyert që të çojnë në realizimin e aspiratave tuaja. Kjo është një ditë e mirë për të komunikuar me njerëz me të cilët takoheni rrallë, qëndroni larg thashetheme. Virgjëresha, shëndeti juaj mund të kërkojë vëmendje, duhet të ndaloni shpenzimet e tepërta dhe të panevojshme. Jini të kujdesshëm si me miqtë ashtu edhe me të huajt, mund të ketë agoni në jetën tuaj të dashurisë gjatë kësaj dite. Peshorja, do të shihni njerëzit rreth jush si shumë kërkues. Mos premtoni më shumë nga sa jeni në gjendje të përmbushni dhe mos e stresoni veten, vetëm për të kënaqur të tjerët. Investimet në pasuri të paluajtshme do të jenë fitim prurës. Akrepi, sot do të jeni në gjendje të mirë shëndetësore. Njerëzit rreth jush do t'ju ngrenë moralin dhe do t'ju mbajnë në humor të mirë. Ka gjasa që të keni një përmirësim në financat tuaja. Shigjetari, ju do të shijoni një kohë të lirë relaksuese. Shmangni përfshirjen në ndonjë marrëveshje të dyshimt. I dashuri ose e dashura juaj do ta ndjejë mungesën tuaj gjatë gjithë ditës. Planifikoni një surprizë dhe bëjeni këtë një ditë më të bukur dhe ende më të paharruar. Britsjapi, sot mund t'ju mungojë energjia dhe do të acaroheni nga gjëra të vogla. Dikush në vendin tuaj të punës mund të përpiqet që të flasë kundër jush. Do t'ju duhet të përdorni kontaktet tuaja për të kapërcyer një çështje në dukje mjaft të vështirë. Ujori, do të ndiheni të fortë dhe të shëndetshëm. Sot do të jeni të fokusuar kryesisht tek fëmijët dhe familja. Mund të përballeni me disa realitete të ashpra që lëkundin fort jetën tuaj të dashurisë. Peshqit, mund t'ju duhet të përballeni me një problem të vazhdueshëm dhe kjo gjë mund t'ju shkaktojë pak grindje ose shqetësim. Në fillim të ditës mund të psoni një humbje financiare. Romanca do t'ju sundojë mendjen, pavarësisht punëve që janë ende në pritje. Ky pra ishte dhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.